Arsyeja e sherrit mes Princ Lekës dhe Gjergj Zaharias. Detaje të reja kanë dalë në dritë në lidhje me konfliktin e bërë publik dje mes Princ Lekës dhe ish-gruas së tij Elia Zaharia. Ish-deputeti parlamentit Shqiptar Ekrem Spahiu është një nga personat që ka qenë gjithmonë pranë familjes mbretërore. Në një intervistë që ka dhënë për Shqipëria Live, ka treguar disa detaje se si ka nisur sherri me 5 mars, ku Princ Leka kishte bërë një video për t'ia dërguar prokurorisë si provë dhunimit të ti, por që videoja u shpërndat në internet me shpejtësi, ku Elia shfaqej duke dhunuar Lekën. Princi ka pasur një marrëveshje dhe një kontratë me ish-bashkëshorten Elian, që do të vinte 2 orë në ditë të takonte vajzën. Kështu ka ndodhur edhe me 5 mars. Princi ka takuar vajzën dhe nuk ka patur problem deri në atë moment. Vajza i thot princit çfarë i kishte thënë gjyshi, dy fjalë që nuk po i bë publike, fjalë ofenduese. Në këtë moment, Gjergj Zaharia jo vetëm që nuk kërkoj falje, po i tha duhet të dalësh nga shtëpia. Princi ka nënshkruar edhe një kontrat për pasurinë, që do i lërë Elias dhe vajzës, po ashtu për qëndrimin në oborin mbretëror. Princi është dënuar në korridorit e rezidencës nga Gjergj Zaharia, më pas ka ardhur Elia. Elia nuk është goditur në mënyrë kategorike nga princi, e një shumë mirë, djalë më të kulturuar, më të mirë arsimuar dhe më human nuk kam parë. Nuk mund ta mendoj dhe jo vetëm unë, po askush që princi mund të godas Elian, u shpreh ish-deputeti.